Luiz Ejlli tregon për herë të parë që me lekët e fundacionit GoFundMe që janë mbledhur 20.000 euro do të blejë një shtëpi për të varfrit dhe të jap çelësa dikujt që vërtet ka nevojë. Ai ka treguar se nëse kjo është e mundur, atëherë ai do ta bëjë pa diskutim me një qef të madh dhe dëshkur të madhe për ato persona të cilët realisht kanë nevojë për një stre. Jo vetëm kaq, por Luiz Ejlli ka treguar që është prerur i gatshëm për persona të ndihmojë, sa do pak sepse edhe ai dikur ka qenë në nevojë, por kjo do të bëhet realisht edhe unë do ta publikoj në faqen time të Instagramit, ka treguar ai ndër të tjera.